Dojnë, ose po se mund t'jep një sësharime. Shikoni, e, hartimi i këti për ekstatuti final, mm -hmm. ka një kërniz ligjore, që ujmë kështu, e cila ka bazushmeri, se gjitha akt në ligjore ka një kërniz. Kërniza e parë ligjore është konventa ndërkëmtarë për pakica dhe minoritetet që është. E cila tjepë mundësën për më hynë në këshilë të Evropës, është bazament kryesorë nëse asociacionin ne e themelojmë ashtu si duhet, me automatizëm hymë në këshilë të Evropës. Kosovë është e pa përmbushur si shtetë përshkak se i mungojnë hyre në mekanizma dërgëmtarë. Nuk jemi në SEB, nuk jemi në Interpol, ta shërbo kërkesa për Interpol, dhe të të nuk jemi në këshilë të Evropës, nuk jemi në NATO, nuk jemi në OKB, dhe të të bashkimi Evropianë shkonë pak, shkon pak ma gjatë përshkak standardeve të rana qënë. Kjo kornizë, do më thonë, njëra prej kornizëve ndërkomtare është, e cila është futur, do në asesion, përstaj okay. është marveshja e 2013-es, për pajtim që që, që vëtë e marveshja ndër shtetënore që është. Për normalizim të mardhonjë. Normalizim të është marveshje bazike. E tjetër është ligji për veqeverisi lokale, përstaj është ligji, ligji për bashkëpunim ndërkomunalë edhe e tëra kjo është, dhe më thonë, një, një bazë e forë që është për veqeverisë e është karta evropiane për veqeverisë lokale. Që e mbulon kretë këto, që mësë me pasë hezitime, që qëndror, për shteti është qëndëror, për për shteti është komunal, është ekzekutiv, ka për shtetë, për këtë arsivë në gjithë këto përpjekë, për ndryshë me pasë qenë shëqëri civile, ose jo përfitabile, s'ka pasë nevoj. Vesh një du, duhet të themë, hartimi i ti projekt statuti, është bërë bukur let, përshka këse në gjasën, për ek statutit, tash që është në gjasën, mm -hmm. për ek të asesion të komunave që i kemë në tashë. Aspekti organik që i qunë në ose struktura e uheqës është të njajtë. Nëse shikoni statutin e komunave... Në para edhe me 2013-ën. Nëse shikoni statutin e komunave... Nëse e shikoni statutin e komunave... Nëse e Nëse shikoni statutin e komunave... Si strukturë, nëse e shikoni Gjoni goti 90% gjoni gjëra dhe më thonë të njajta. Përstaj, këto 6 pika që i thasht të marveshët 2013 si në bazike, 4 qështet të cilat të të duhet me dominu dhe më thonë është 2013. Por jenë fut disa elemente të 2015 të cilat gjëkata kushtetu i ka refuzu. Gjëkata kushtetu i ka, dhe më thonë, i ka refuzu ose i ka rekomandu se parimet e 2015-ës binë në kondrështim me 18 nene të kushtutës të rëpliës Kosovës. Mestin e tyre janë dy nene shumë bazike, e para. neni tre i kushtetutës që konsideren barazia para ligjit, që në nënkuptan nuk mund të kryot një entitet monoetnik, përshka këse atëhere edhe qytetarë tjerë ose minoritetet tjera kanë të drejtë, përshamë bëshnjakët ose të ushtë ta kryojnë një asetacion të i karakterit, E, sa akum vretën projekt statutin, këtu thëtë se e, kryetari, dhe në që e zbut kje citat, kryetari është serb, ka shansa që nën kryetari me qenë shqiptarë tjetër, e far, Bordi... Që ndryshon, profesor? Për shumë mos të arrojmë po, komune e Graçanicës, kryetarin e Hisem, në kryetarin po, Shqiptar, në kryetarin Kurseveti. Vecë edhe pak. <gjitur> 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 Do më të dhe nësë dhe, dhe shpresojmë se kënë azbutë... Asambleiz, asambleiz adër... a e ka më e pre, kizbutë, prej asambleizve. Ata, aty ka me pas Shqiptar, ka me pas Tursh, ka me pas Boshnjak, ka me pas Rëm, gjithë të më dhe më e largën qitë elementet... Mono etnik. Po, ka qenë edhe një element tjetër që është dash për me ndryshu kushtetunë dhe s'ka pas mënsi. Në kushtetut, të më thonë, janë palet të aturizuar. Kush ka drejt me bënë kërkes gjikot të kushtetuse? është presidenti, është qeveria, është parlamenti, pastaj janë gjikotat të regullta, pastaj është të mdësë okay. personë dhe individi. E, në herën e parë ka qenë para pame që edhe këta me qenë një subjekt ligjor për me bërë një kërkes me pasë të drejt me bënë direkt kërkesën në gjikotën kërstituse. Ka është të i kalohë, të më thonë, kërkesa që kanë nevojë për gjikotë kërstituse, shkojnë përmes për Ministrisë e Pushtet Lokal, Ministrisë e Pushtet Lokal, dhe më thonë njërë indirekte. Tjetër, na friksohem gjithë, si shqiptarë friksohem gjithë, se pushteti serbe njohem edhe politikisht edhe historikisht, janë dinak në këtë drejtim, edhe por, këto akte kanë kontrolë, kontroli është i dyanëshëm, të më thonë, dy formë, kontroli politik është edhe kontroli i akteve, që nënë kuptonë, kontrolin politik, sa në basë të këti projekt statutit dhe bënë qeveria Kosovës, kontrolin e akteve e bënë ligjet, se është akt në ligjore, nuk kudzojnë me vepru jashtë ashtë ty në kornizave, tjetër është diska mirë nëse e se këmë vrejtë, sepse kjo dhe tjetë pilot projekt, nuk dhe tjetë projekte definitivë që nërë kupton 2 plus 3 vjetë, 2 plus 3 vjetë. Unë këmë pas marë pjesët herë kërë kemi kryu që të komunat pilot projekt në si kujtojtë, komuna komuna e mamushës, komuna... Partesh, Jetrani, Lugë... Jo, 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 e mamushës, ka qenë e Unikut, unikot, Aha, e... Aha, këto e... vëllë që në kryo, po, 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 po... E lezë po, po. lez, lez hane, e lezë hane, atë komuna të kje, kanë pasë, tri vjetë, kanë pasë mandat me shiku si po funksionan. Tash, Për një problem, unë që e konsideroj, një problem, se ne këte duhet të apranojmë, pa marë pasi ushtë apranon këj kërëminis, o një kërëminis tjetër, të keme pranu se marveshje, dhe të rrimisht e, e zbatushme për shkak se ka kaluën në parlament. Dhe me thonë, është litsisht në parlament. Plus, ka kaluën në gjikatë kushtetuse, gjikatë kushtetuse, vendimit dhe gjikatë kushtetuse në ligje. Dhe me thonë, dy herë është e litsuar, që duhet me pranu, por, veç një problem për mendimin tim, është për shpërbërje. Shpërber është pak në basë të sistemi të badinterit, si e kemë edhe në parlament, për shama... Si i bjenë që duhet 2 tretat? 2 tretat, po, 2 tretat. Okay. E aty duhet me gjithë se janë nuk është definitiv, definitiv të aqun kjo, do të ka, për shama... E harova të men, në falë, vëqë... E funit krej, po, vetëm pak. E këtë 12-24. Mhm. Përmenë duhet të... Po, rëzduhet 12-24. E harova të përmenë. Aja përmenë si tradit juridike nuk përmenet si një efekt që ka me kryu këtu, por ta kemi parasyrë se 2024 i ka, i ka pru dy pushtetit. E ka pru pushtetin civil, që i është qëjtë unëmik, dhe pushtetin ushtarak, që ka, që, që ka qenë NATO ose këfori. NATO e këtu. Unë e komponohen diso herë, Kosova ka sërënitet, po ka sërënitet butë, për shkak se një segment të rëndësishën të shtetit nuk e ka nën kontrol vetë, sigurin, ose mbrojten integritetit teritorialë. Kjo ka mund më përmen, po ka mund si më hekja, se përshan përshan që ka shumë a edhe ka mund si më përmisu të shpërberja. Dëmë thome gjitë një shikanizm. Në mëndës që ka mund si, shtupë... Uh, thomë, ndoshta ka mund si, nuk jemi sigur. Se, se, jan...